Procesi i Berlinit është perspektivë dhe një mundësi e mirë, por nuk është shkop magjik për të bërë ndryshime ekonomike në vend, vlersoi kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliu, në konferencën me temë Procesi i Berlinit, sfidat dhe mundësitë. Në Kosovë nuk mund të flitet për procese të pasurta ekonomike dhe integruese pa ngjyrë dhe konotacion politik. Si Odë Ekonomike kemi dorë se një mix i tillë i politikës dhe një agent e stërë ngarkuar politike është duke i ngadalësuar proceset më të nevojshme për Kosovën ekonomike, integruese dhe zhvillimore. Përfaqësues i zyrës së BE-s në Kosovë, Thomas Njoki, tha se është bërë një forum unik i cili ka dhënë rezultate të prekshme në këtë proces. Kosova dhe rajoni kanë krijuar komunitete, investime. Ky proces ka dhënë shtytje për reforma të rëndësishme politike dhe rajoni ka përfituar ndihmë të madhe nga Bashkimi Evropian për energji e transport, që ka reflektuar edhe në rritjen ekonomike. Gjithashtu Kosova ka përfituar edhe projektin e ujit dhe rehabilitimin e rrjetit të hekurudhave. Në këtë diskutim u tha se ka shumë sfida drejt këtij procesi, duke filluar nga jo stabiliteti politik, mungesa një vizioni të qartë për zhvillim ekonomik, mungesa mekanizmave për zbatimin e projekteve të rëndësisë ekonomike, përfshirë infrastrukturën dhe energjinë, paqartësia në politika të BE-s e të tjera. Ka disa mekanizma që tentojnë me lehtësu këtë proces, gjithmonë duke tentu që këta mekanizma me qenë komplementar njani me tjetërin. Pjesëmarrës në këtë diskutim ishin përfaqësues të odave ekonomike nga rajoni dhe përfaqësues të bizneseve nga këto vende. Procesi i Berlinit është një proces i cili ngërthen e vete dialog, komunikim, partneritet dhe mbi të gjitha përdoret si mekanizëm i eliminimit të barrierave dhe si mekanizëm i zhvillimit ekonomik.